Tek klasat e nënta, jemi në orën e dytë të biologjisë për fjalë dhe përsëri jemi tek ligjet e Mendelit. Tashmë unë do të studioj ose më saktë do të shpjegoj më mirë ligjin e dytë në ushtrime. Në ushtrime. Atëherë, ligji i dytë është titullohet zbërthimi i tipareve. Po sa tipare do zbërthehen? Po të keni dëgjuar ju ligjin e parë, ne dolëm në përfundimin që të gjithë individët në fënjë ishin me të njëjtin tipar, forme parës e lëmuar, pra me tiparin dominant. Tani, ne do të shikojmë se çfarë ndodh nga vetë pjalmimi ose vetë plenimi i biseleve, pra të fënjëshit, në fëdy. Fëdy do të thot janë bebat e fënjëshit, pasardhësit e fënjëshit. Në rastin e ligjit të dytë, pra në rastin e vetë pjalmimit të breznisë së parë, do të formohen dy klasa fenotipike, në raportit 3-1. 100% pra e individve të breznisë së parë ishin me një klasë fenotipike, të gjithë farat të lëmuara, dhe me një klasë genotipike, të gjithë me gjenet L e madhe, L e vogël. Në fëdy, së pari, si thamë, çfarë hapar do të ndjehim në gjenetik? Tani i kemi përcaktuar për tiparin forme kokrës ose e farës, kemi përcaktuar tiparin far e lëmuar me shkronjë të madhe dhe far e rudhosur me shkronjë të vogël. E kemi përcaktuar këtë tipar. Tashmë, çfarë do të marrim gametat nga prindërit. Pra, prindërit janë të dy me tipare heterozigote. L e madhe, L e vogël. Çfarë do të marrë gametët? Të dy llojet e gameteve, qoftë të nënës, qoftë të babait, mund të marrin ose tiparin L e madhe ose tiparin L e vogël. Pra, do të kemi dy tipe gametash. Për se cilin prind, do të kemi tashmë nga vetë plenimi dy tipe gametash. Dy tipe gametash. Atëherë, pra se cili gamet, gameti femror dhe ai mashkullor, do të marrin ose lën e madhe, thash, ose lën e vogël. Bëjmë kryqëzimin sipas rjetës punet, i themi ne. Dhe rjeta punet, si pas ati që e ndërtoj i pari të rjetë, ka të bëj me se si dalin gjenet në brezni, në breznin e dytë në rastin më gre. Atëherë, nëna ishte, thamë, ose merë të gametin L e madhe, ose merë të gametin L e vogël. Babaj gjithashtu merë të ose L e madhe, ose L e vogël, pra ne duhet pa tjetër të shënojmë të dy. Atëherë, çfar na del të pasarës? Në rastin një prej individve, nga 4 individve që dalin në rjetën punet, njëri prej tyre del me genotipin L e madhe, L e madhe. Dy prej individve dalin me genotipin L e madhe, L e vogël. Dhe njëri prej individve del me genotipin L e vogël, L e vogël. Tani, raporti fenotipik, pra paraqitja e jashtme e individve, e farave në rastin konkret. Si do t'jeshtë? Me që mëse, tre prej individve e kanë tiparin dominant në përbërje, atëherë këta individ janë me farë të lëmuar. Ndërsa, individi i katër, që nuk ka tiparin dominant, por të dy alelet janë me tiparin recesiv, atëherë, ai do tjetë me farë të rudhosur, sikur se ishte linja e pastër recesive tek prindrit e fënjëshit. Pra do dalim me tiparin formë e farës e rudhosur. Në qoftë se ne i paraqesim në përqindje, si do ta shkruanim raportin? Në përqindje, 75% e individve janë me farë të lëmuar, dhe 25% e individve do t'jenë me farë të rudhosur. Raporti, si nga vetë fjala që thuhet, mund të shkruhet
edhe 3 të 4 tat e individëve janë me farë të lëmuar. Dhe 1 e 4 tat e individëve është me farë të rudhosur. Pra, si e kemi raportin? Në fenotip, raporti është 3 me 1. 3 individ janë me tiparin dominant, farë lëmuar, dhe 1 individ del me tiparin recesiv, farë e rudhosur. Por raporti gjenotipik, po për ato alelet që janë të vendosura në gjene, si janë të vendosura në rastin e ligjit të dytë? Atëherë, një individ e kemi L e madhe, L e madhe. Dy individ i kemi L e madhe, L e vogël. Dhe një individ është L e vogël, L e vogël. Gjithmonë të vendosura në raport me pjesëtimi vendosim. Ky raport mund paraqitet në formën përqindje. Si 25%, po pse 25, jo 30? Po sepse këtu 4 individ kemi. Dhe në qoftë se ne bëjmë pjesëtimin për 4, se cilit për tyre i bjerë 25%. Pra 25% e individve në F2 do t'jenë me tipari L e madhe, L e madhe. Në 50% e individve të F2-shit do t'jenë me alelet L e madhe, L e vogër, dhe 25% e individve të F2-shit L e vogër, L e vogër. Por në trajtë të thyese, raporti siç paraqitet zakonisht një raport, do t'jetë 1/4 e individve janë homozigot dominant L e madhe, L e madhe. 2/4 e individve janë heterozigot L e madhe, L e vogël. Dhe 1/4 e individve që lindi janë me homozigot recesiv L e vogël, L e vogël. Ju faleminderit shumë për vëmendjen dhe mirupafshim në mësimin tjetër të kimisë. Kalofshit mirë, mirupafshim.